Shtëpia botuese Gjergj Fishtalesh ka ribotuar veprën e plot letrare të poetit ton kombëtar A. Gjergj Fishta, e cila përbëhet nga 10 volume me afër 3000 faqe. Botuës i këti enti, publicisti Franokulli bën të ditur se ka qenë një dëshirë dhe ambicje ka hershme për mbledhja dhe botimi veprës së plot të Gjergj Fishtës, njëri prej letrarëve me të spikatur e padushim me të shquar të kulturës shqiptare. Duke u rekur për ta sëndërtuar me patjetër këtë dëshirë dhe ambicje, përpjekjet e para të shtëpisë botuese Gjergj Fishta u bën para 20 vitesh. Është pikrisht viti 2001 kur ripotohet versioni parë jo i plot i kolanës së veprës letrare të Fishtës. Por botimi plot i veprës letrare e publicistike të Fishtës del në dritë tani së fundi, duke plotësuar kështu dëshirën e ka hershme të botuesit Franokulli, por dhe të lexuesit i cili adhuronte ta kishte atë të plot. Botimi i korpusit plot veprës Fishtë sigurisht që ka qenë një dëshirë e imja e hershme, e qysh në kur ne kemi themeluar entin botues me emrin e poetit madh. Por puna konkrete për grumullimin e kësaj vepre dhe përgatitjen për botim saj ka nis në vitin tashmë të larg 2001. Sigurisht me mbledhjen e një redaksie, redaksie profesionistësh, njohësi shumë të mirë, të cilët kanë filluar me grumullimin e materialeve, veprës kudo ku ishte shpëndar dhe sot ja ku jemi tek vepra e plot integrale, ajo që ka përbën trashëgiminë e plot të veprës letrare dhe publicistike të Gjergj Fishtës. Korpusi i veprës letrare i paraqitet lexuesit me 10 vëllime me afër 3000 faqe, ku tërë prej të cilave izë lirika, dy dramaturgjia, dy satira dhe në dy të tjerë publicistika, kurse lahuta do të jetë një vëllim me vete. Vepra gjithsej për 10 vëllume, në tre prej të parëve është poezia lirike, lahuta me poezinë pikë zënë një vëllim të katërt, dy të tjerë i ka dramatika, dy të tjerë satira dhe dy të fundit, pra që kompletohet në 10 numri i librave, është publicistika. Janë dikun rreth 2800 e sa faqe libri, sigurisht të janë edhe pajisun edhe me atë aparatin filologjik, dhe më thonë me spjegimet e fjalëve të fështirë, do të këptoj mirë që ajo nërprerja edhe gjumësore post të tjerave gjusën shekullore e ka pas nevojshme edhe për të rëzuar atë gadi mitin se po Fishtë është i pa kuptueshëm. Asnjëherë nuk kanë thënë për mjeden se është i pa kuptueshëm, po për Fishtën është thënë gjithmonë dhe ka pas një shkak në fakt sepse ajo nërprerja e gjatë. Ne jemi përpjek ta suportojmë edhe këte, sigurisht pa prek dhe pa cynuar asgjë nga originaliteti i veprës autorit i poetit madh. Në punën e gjatë hulumtuese për përgatitjen e këtij botimi kanë ndihmuar dhe studiosit Tonin Çobani, Nduzef Toma, Stefan Çapaliku, Tefto Palli dhe Hamid Buriçi, të cilët krijuan lehtësi gjuhësore pa cenuar autenticitetin e veprës letrare. I paisur me shënimet e nevojshme filologjike, redaksionale, kolona e plotë e veprës letrare të Fishtës, botuar nga enti që mban emrin e poetit, është botimi më i plotë i paraqitur gjermë sot para lexuesit. E ndërsa, enti botues Gjergj Fishta Lesh bën këtë punë të lavdrueshme në botimin e plot të veprës letrare të poetit ton, shtëpia ku ai jetoi e shkruajti kryeveprat e tij është drejt shkatërimit plot dhe askush nuk po kujtohet për restaurimin e saj. Fishta, ky konstruktor i shpirtit shqiptar, meriton kujdesin e mirësinë e institucioneve të shtetit dhe bashkombasve të tij, të cilit do sekt apo bot kuptim qofshin.